ceke më herët. Po. Krejt e kuptova, normal që për fëmi do të kanë thonë plakat përpara, në zjem do të me hi. Amo edhe dhuna Eli nuk durohet. Sigurisht është e papranueshme, po. Të mu më kanë ra vajza qështu tash u do, edhe ka pas dhunë psiqike, dhunë, bo, mos të folëm nëpër spitale, te ja ka thy komën, ja ka pre dorën, gjithçka jena mundu për me folën, me bind, thësht me fmi kthep, se bet fmive, se bet fmive, amo kur e pam që fundi erdh mo që s'mujti, tash u do, plus e, unë e, nënshk, e mloj me dhunë, e nënshkrujti për me shku, se dja bo me përmend atje ku luftojshin, Siri ka pos me po? Çu edhe vajzën, na kur netëm tani që aty, Jena shku e kena marrën, vajzën tash fëmijën i ka te babi vet, po fëmija vijnë këto, edhe vajza bashkohet me fëmi, amo dhuna Eli nuk durohet. Derisa ka ardhë te ndarja që tregove shumë, më thuaj diçka, ka tentu kështu vajza të rikthehet, të provoj? Po, një herë, e kena, po tham, i kena bind, një herë u kthy, po? amo erdh fundi, mo tha, mam, bab, nuk muj, tha, mo, a po tham, 100 herë nëpër spitale të e çu pa vetëdije, pa, a durohet Eli qajo? Jo, asnjëherë, asnjëherë. Plus, tash është Sa mirë që keni dalë krah vajzës tuj, më vjen shumë mirë që ndëgjoj këtë rast. Po mendoj që i keni qëndru afër, sepse për rastin e vajzës asnjëherë. O, Eli, kur ta mendoj, kur ta mendoj, Eli, thom o Zot veç qitë tokët i mrenda. Sigurisht që përjeton edhe më rëndë kur e kupton se sa zonjat, gratë kanë shku në këtë formë. Mm? Po normal. Plus tani djali u martu, vajza mota shumë.